Qytetarët shqiptarë kanë fuqinë më të ulët blerëse në Europë. Me të ardhurat e tyre, ata mund të blejnë më pak mallra dhe shërbime. Të ardhurat për frymë janë sa 32% e mesatare së bashkimit europian. Për pasoj, edhe konsumi e fuqia blerëse është në nivellet më të ulta. Eurostat kanë nxjerr raportin për vitin 2021, ku del se për 6 vite Shqipëria ka ngelur në të njëjtat nivele të mirëqenies, dhe ndonse ka një përmirësim të lehtë me 1% në raport me 2020-ën, disa shtetet të tjera të rajonit kanë ecur më shpejt në rrugën drejt mirëqenies, me synimin për të kapur mesataren europiane brenda një periudhe të caktuar. Në Europë, Luksemburgu, Irlanda e Danimarka kanë standardet më të lartë të pagave dhe konsumit. Fuqia blerëse për një qytetar shqiptar është 4 deri në 5 herë më e vogël se në këto shtete. Të ardhurat vjetore për frymë në Luksemburg arrinë 110.000 euro, në Bashkimin Evropian 35.000 euro dhe në Shqipëri 4.600 euro.